këtyre viteve kanë paguar përmes çmimit të karbonatit rritje të pajustifikuar krahasuar kështu dhe me vendet e rajonit dhe me vendet e bashkimit evropian. Normalisht kontrata e koncesionarit të markimit duhet të përfundonte në datën 1 gusht të këtij viti, por edhe pas kësaj date kompanitë kanë vijuar të paguajnë, përndryshe nuk do të bëjë zgjidhje. Shpjegimin që ka dhënë koncesionari për shtyrjen lidhjet me mosmarkimin e naftës bruto, e cila sipas tyre është e pamundur të kryhet nga operatorët e tregut. Shoqatat e shoqërive të hidrokarbureve kanë qenë kundër kësaj shtyrje. Madje, shoqatat kanë kërkuar shpjegime nga institucione se pse duhet të shtyhet afati i markimit, gjë për të cilën ata nuk kanë marrë ende një përgjigje përkatëse. Sipas tyre, ky koncesion nuk ka dhënë rezultatet për të luftuar kontrabandën, pasi preket nafta që del në treg dhe jo ajo që paguan akcizë. Gati për 9 vite janë marrë në çmimin e naftës rreth 30 milionë euro. Tarifë e markimit e kanë paguar konsumatorët, pasi në çdo litër qytetarët u merret 1 lek për litër. Për Partinë Demokratike është e qartë se shtyrja e tij dhe për një vit do të rëndojë në xhepat e konsumatorëve rreth 7 deri në 8 milionë euro. Ja pra, pse kemi çmime të larta dhe çmime më të larta në rajon, sepse rreth 130 lek shkojnë vetëm taksa në çmimin e karburantit. Partia Demokratike ka bërë dhe bën thirrje për uljen e barrës fiskale apo të taksave që ngarkojnë dhe rrisin artificialisht çmimin e produkteve dhe shërbimeve bazë. Tregu vetë funksionon nëse lihet i lirë dhe në konkurrencë, por fatkeqësisht në Shqipëri ndodhe kundërta. Partia Demokratike do të vijojë të denoncojë publikisht dhe në organet përkatëse çdo rast abuzimi, vjedhje apo korrupsioni. Ju faleminderit. Po, kjo ishte thirrja e Agalliut.